është në këtë gjendje tashës a ku. Kështu veturat e traktorët në fshatin Mihalic të vushtres e kanë të pa mundur të qarkulojnë. E të mlefosur me këtë gjë janë mëse shumë të i bojqit. Kjo përshkakon se po javë shtërësëm punë në tokat e tyre. Disa nga bojqit thonë për televizionin se kanë qenë me cindra herë në komun për të kërkuar zidhja, por zidhja nuk e gjaton. Një në akum e qëta drejture nuk kanë kur farë përgjizje që 4-5 herë në komunë, asë që me një. E këta janë të detyruar që të përdorin rrugë alternative për të mbëritur në tokat të tyre. Mësë e konë që këkë i shia, për shamë në më në në rrugë me hije, nësë kina ka shkujna. Unë i konë 15 hektarë patate, edhe grënë në sene, për po që të zëjtë, në për aura, do të me shku me nga, në për për me do të me kaluë e rrugën e tëjnë, në komë, sim për me traktër ju. Ndërkaq, Bujku thë që për neglizhoan nga komuna lidur me regullimin e këti probleme. Kuj kanë atë atë vetit shkujnë në rriqin, si të në onë, kanë bo, ku janë njerëzit e vetë shkujnë në iqë. Në ku s'kina njerëzit, në s'kina kërkan as në komunë, as sanë zëvëtet heqë, që i në parrukë. Kurse nga komuna në vështërë, ka njerëz e temë për këtë. Kur ula që është ndërtuë e ka dëmtuë rrugën edhe është bëhe vështirë për me dalë me i punu të ukat e tyne. Në ku në kur ata kam parasit ankesen, nuk kemi mujtë me intervenuë, për shkak se ka qenë të ndërtuhe kur udha dhe nuk kanë qenë binarë të vendosën, pra nuk kanë qenë kuotat, nuk e kemi ditë në alësin. I pari i komunës së vushtres të regoj se brenda dy detër së bashku me Drejtorinë e emergjinsav do dërgojnë t'i koqë të sanojnë problemin.